Java e Pashkës është shoqëruar me rritje të numrit të udhëtarëve që janë kthyer për të kaluar këtë ditë feste pranë familjarëve të tyre. Konkretisht, në portin e Durrësit kanë mbërritur 2 deri në 3 herë më shumë udhëtarë sesa në ditët e zakonshme. Nga të dhënat operative të autoritetit portual, mësohet se 32.430 udhëtarë me 5.960 autovetura kanë shfrytzuar lëvizjen me tragete vajtjarje që nga fillimi i këtij muaji. Por numri më i madh ditori i tyre është shënuar në lundrimin e tragedeve Bari Durrës dhe Ankona Durrës gjatë periudhës 19-21 prill, në vigjilje të ditës së Pashkës. Sipas të dhënave, gjatë 3 ditëve të fundjavës së kaluar në Durrës kanë bërritur me tragete 4764 udhëtar me 1027 autovetura gjithsej, ndërsa gjatë ditëve të javës në qytetin bregdetar bërrit mesatarisht me tragete 400 deri në 700 udhëtarë.